banorët me imunitet nuk duhet të jenë të mbrojtur edhe kur ata kanë abuzuar me ligjin. Mbi këtë parim mbështet idenë e tij Ledi Bianco, drejtori i Qendrës Europiane për çështjen e kufizimit të imunitetit të deputetit. Imuniteti krijon hapësira për veprime abuzive, thot Bianco, ndaj duhet kufizuar. Bianco shprehet se sipas praktikave europiane, imuniteti duhet të shërbej për përmbushjen e disa funksioneve të detyrës së deputetit dhe mbrojtjen e tij nga sulmet politike. Por në rast se zyrtari i mbrojtur me imunitet është i akuzuar për shkelje të drejtave të njeriut apo i korruptuar, prokuroria nuk duhet të hezitojë për të hetuar. Unë e di që në Shqipëri ka pasur raste përpara gjykatës lartë, për shembull, ka një konceptim tepër formal të termit imunitet. Pra personi ka imunitet, bllokohet ndjekja penale. Duhet ta shohësh se për çfarë është imuniteti. Pra çfarë funksioni kanë vetvete imuniteti. Unë nuk besoj që një parlamentar shqiptar duhet ta përdorë imunitetin për të bërë shkelje të drejtave të njerëzit, për të bërë korrupsion. Pra kjo është një balancë që duhet parë, rast pas rasti. Nuk mund të thuhet që këta persona duhet ta përdorin a priori imunitetin që të mbrohen nga veprat, nga ndjekja ndaj tyre e veprave të paligjshme që ata kanë bërë. Bianco nuk bie dakord që imuniteti të hiqet në mënyrë kolektive, por të shihet rast pas rasti kur deputeti apo zyrtari të ketë abuzuar me ligjin. Natyrisht që të bënim një heqje kolektive, atëherë do të kemi gati një shuarje të konceptit imunitetit. Megjithatë unë nuk mund t'ju them nëse do të kemi çuarje në zero të konceptit imunitetit, sepse kjo do më duket gjithsesi e papërshtatshme. Megjithatë, një qëndrim politik i cili shpreh vullnetin, ndoshta me një akt të karakterit ligjor të parlamentit, për t'i hapur rrugë pra masave konkrete për luftën kundër korrupsionit, do më duket gjëja më e përshtatshme. Por gjithsesi, rast pas rasti, do më duket tepër e zjeruar që të kishim një akt karakterit të përgjithshëm që të hiqte imunitetin për gjithë personat në të njëjtin moment. Kufizimi i hapësirës së imunitetit është një praktikë që po funksionon në të gjithë vendet e Bashkimit Evropian, thot Bianco, kryesisht në Gjermani dhe Spanjë.